Luftëtarët kurd në veri përëndim të Sirisë thanë se kanë arritur marrëveshje me qeverinë siriane që do të dërgoj trupa atje për të kundërvën ofensivës turke. Qeveria në Damask nuk e ka konfirmuar ende marrëveshjen. Turqia i konsideron luftëtarët kurd për te kufirit e saj në Afrin si terrorist dhe ka nisur një ofensiv të madhe kundër tyre në muajin e shkuar. Në Afrin tani për tani nuk ka prani ushtarake të Sirisë. Badran Gjia Kurd, një zyrtar i lartë kurd, i ka thënë agjensisë Reuters se ushtarët e qeverisë mund të hyjnë në Afrin brenda pak ditëve. Marrëveshja e supozuar është raportuar dhe nga grupi i medjave kurde Rudav.